është një lehtësim që pas 2 vitesh heshtje pata mundësinë me marrë edhe me sqaru pak situatën para prokurorisë për gjithat sulm dhe pretendim të vazhdueshëm ndaj meje, i cili ka degradu aq shumë, por që unë jam përgjigjur me heshtje deri tani. Pata mundësinë me sqaru që për gjithë procesin, për gjithë periudhën sa unë kam qenë ministër, kam vepruar përputhje pikërisht me ligjin, kam vepruar sipas rekomandimeve të zyrës kombëtare të auditimit, nuk ka asnjë vendim i cili mundet me ndërlidh mu me këtë proces, po ashtu për pretendimin për mosveprim i të rasti ka qenë auditum nga zyra kombëtare e auditimit dhe ka pas rekomandime dhe është vepruar në bazë të rekomandimeve, ka pas auditim të brendshëm, ka pas edhe hetim i cili e qartëson shumë qartë pozitën e ministrit si staf politik ka shqipunës në administratë. Ka qenë një rast i mirë që pata mundësinë ta sqaroj nga fillimi deri në fund gjithë punën dhe tani jam i lehtësuar. Zoti Aliu është përgjegjur ftesës së prokurorisë pa asnjë hezitim, i ka dhënë gjitha shpjegimet për funksionin e tij si ministër, gjitha përgjegjësitë që i ka pas në lidhje me pretendimet e prokurorisë dhe mendoj se ka kontribuar në mënyrë substanciale që kjo çështje të zbardhet. Në cilësinë e personit të dyshuar,